Motorët e fushatës elektorale janë ndezur dhe ndërsa dy drejtuesit e mashorancës, Ilir Meta dhe Edi Rama, do të konkretizojnë emrat për kryebashkiake të rinj, në baza vijojnë takimet. Lëvizja Socialiste për Integrim e Shkodrës, takimin e rallës se ka zhvilluar me rajonin nr. 3, ku deputeti Agron Çela së bashku me prefektin Paulin Radovani, drejtoreshën e shëndetit publik Amela Bushatin, antar dhe simpatizant të kësaj force politike, ndan zhvillimet e fundit në vend. E cilësuar si java shëndetësisë, kjo fushë ka marrë jo pak hapësirën e diskutimeve, ku është folur për gjendjen e spitaleve, testimin e mjekëve dhe reformat e bëra në vite. Më pas orientimi kryesor është vendosur tek fushata elektorale dhe operimi që do të ketë në terren LSI, duke kërkuar jo vetëm shpalosjen e një programi të qartë për pushtetin vendor, por edhe rritjen e numrit të këshilltarëve në këshillat e rinj bashkiak. Ne shohim këtë ditë edhe më shumë prurje tek ne, tek LSI-ja. Në ndiftën punin e mirë të kryetarit të rajonit, por një kusisht të rajonit të ujës, nuk është vetëm të ishë kryetari, ku mos të jeni dhe më thanë jo, mos të jeni të tonë bashkë, nuk mund në me pru këtë e frymë, me pëlqenë dhe më thanë. I thëmë mirë se erët përse i sëtë, por si dhe mos trive që janë sëtë, thëmë me shpirët mirë se erët, faleminderit që në nërbërsoni, faleminderit që na respektoni. Dy pjesë të lkuna me disë djathës e të majtës i banë me menu se ka dhe një forës të rejtë që mund të plëtsojnë dëshirat ma mirë. Edhe ikë për jati gërgereve atë në grinjeve të sakonqëve të politikës e të parlamentit, një partij e majtë, për ma moderume, ma liberale me kuptim. Për dite ma tebe duhet mundi në këtë qytetë se dhe na jena pjesë kësa jetë politike. Me kënë pjesë jetës politike, duhet me kënë pjesë venimarjes politike të qytetit. Unë të pasjen një kryetar, po e këshqili bashkjak që në tënë duhet me luftu, me të prefitu për i pesi do të kena në këshqili në bashkjak. Sfitat që i ka Shkodra ma të mëlaja nuk janë kanalet, ke që mirë, a janë ba 2 herë, a janë ba 3 herë, 80% janë ba. Nuk ka të rutuar, që fatmjësisht nuk duhet me rajtë, koni e di ma mirë në për qytetet tjera s'ka as pedonale, përndaj nuk duhet mu që ditë se disa le kanë marrë ma tepër. Sfida ma madhe që i del para shkatanve janë punësimi e strehimi. Problematika që ju hasni në qendra shëndetësore mund të jenë të ndryshme, sepse shërbimet janë të ndryshme, janë për të rritur, për fëmijë, por edhe për gratë shtatzana. Unë për ditë derën e kam hapë për çdo individ që vjen dhe kërkon një ndihmë ose një, domethënë një informacion për se si funksionon dhe si është sistemi i referimit, sepse normalisht ne punojmë me sistem referimit. Dhe mos ndajmë i dhënë zgjidhje problemeve rast pas rastit. Pesë bashkitë reja të qarkut të Shkodrës sjellin një model të ri të organizimit si të fushatës elektorale, ashtu edhe të punës pas 21 qershorit. LSI synon që jo vetëm të rrisë performancën e saj dhe rezultatin në këtë zgjedhje, por edhe të vazhdojë marrëdhënien e bashkëpunimit me qytetarin në të mirë të zhvillimit të qytetit.